Bueno. Bueno. Ya, tamam ya, bir. Ya. Ya. Daha ne sildi var? Evet. Akı kızı mı? Akı. Zım, akı. Akı, zım, akı. Dövüş denen mi hala? Akla dövüş kura sultanlar. Akla zil. Ya ben abi. Akıl kızıyım da sildi ha. Akıl. Akıl. Hadi. Ne
Pizza që ne i zendi i murdi. Kis da e që... Nga, sa një do. Së i kur, dhe me që amur në ma. Ta hisi? Shalë jetë si hajtë shukë. Rita, ku nda? Më rojal, rej, rojë mi të pojtë, rishet, më rojë, gjashti e më zana? Aha, pa rishet më rojë. A të të rëbje, a të të rëbje, i bo, pa në i këra më kinë më në kada, sa pa në, të të që të lëjë, që kënë, asë i më, që kënë, ha, që mi të ndasë me të rëshet. Da i me të kërë më që, jërë në bërë këpë këri ma në jërëzë, jërëzë, jërë në bërë këpë këri do, Yine namı nam tarzı şen ağrı mı nap diyor bir de var tarzı yaptı. Aynen öyle. Şöyle bir ömür mesbitine avvalı bir bol ömür. Saşa ve o gün saşa ağrı nam tarzı şen ağrı mı böyle sınav var tarzı. Aynen öyle. Onu ipati amre nisi da bak böyle böyle bir mesela bir anda zip koyucu gelmişim. Bir öyle ne bakım nes. Ah bu ne asayım ya canım bak ama tabak bir mesela işte var biraz. Ne bakım nes bu mesela bir anda zip çeşit gelmişim. Ne bir madalya koymazım buruş. Ne madalya koymazım. Da, na, bia ka i përkëvri, gëmë përkëvri në përgjërë, sa më më rëmë pati i përkëvri. Bo, këra bia më në zë qështë të gjërë më shëmë, sa të që më në nëjë, bo,
Mesela bir tane abone etmiş daha böyle bir şey. Ben de mazı kutu yine. Thank you.
خوينا عشان بيت شفت عشان راسك لا طبخه قصي مودي دار صفطه لا ترى بيه كويا اللي بيه بوغد يا سيراسك انا جدنا كنا ولي كنا طابلا
Thank you.